Rikthea rreshjet në qarkun Elbasanit, probleme të shumta në bashkin e Librazhdit. Rikthimi i rreshjeve në qarkun Elbasanit ka kryuar probleme të shumta. Nga rreshjet e dendurat shoqëruara me erë breshër në disa zona ka patur bllokim qarkullimi në disa rrugë për shkak të vërshimit të ujrave dhe gurve. Një pjesë e rrugëve në një lagje përgjatë rrjedhës së lumit Shkumbin në Librazhd për 30 minuta ishte pakalueshme pasi uji përmbyti të gjithë zonën. Ndërkohë, në zonën ku ndodhet spitali Librazhdit nga stuhia, u rrëzuan disa pemë dhe si rezultati moti të keq, u dëmtua edhe rrjeti shpërndarës i energjisë elektrike. Sa kaq, Agjencia e Shërbimeve Publike, Emergjencat Civile dhe OST janë mobilizuar në teren për të rikthyer normalitetin.